Qetësohem unë, jo, nuk qetësohem. S'du të qetësohem fare. Se më ka ça kari, nuk duroj dot më. Tërë jetën nuk jam e lirë, tërë jetën me këta manjakët nga mrapa, me këta të smurit, me këta, me këta. E të qifsha robt, s'doni me folë, zhdukuni pra, zhdukuni! Zhdukuni marmuta! Ja qifsha robt atij të karit Që ja le me pa fmit I bje menja për fmit I herë në tre mujsh Katër mujsh Një orë e gjys larg e kanë shpinë nga unë Një orë e gjys I bje menja për fmit Qifsha robt i bje menja për fmit Kja Kësaj t'i bje menja për fmit Ha moj pler, moj pler, ha moj pler, ma ke nxi jetën mu, po s'ja nxi jetën fëmijëve të mi ti. Mu ma ke nxi jetën mu. Po fëmijëve të mi t'i hash mutin. Kare. Do me vë fëmijët e mi kundër, do të më urrej fëmija ime. O të qifsha rob mu në pil, fëmijët e mi për mu vdesin moj. O mut! Kam shumë urrejtje. Kam shumë urrejtje, pasha zotin, kam shumë urrejtje. Kam shumë urrejtje. Nuk duroj dot mo. Jena bo gazi botës. Jena bo gazi botës. Mirë unë e degjenerume. Pa edhe këta karët, jena bo gazi botës. Me na tall kari njerëzit. Me na pa tezja ime, daja im, xhaxhi im tu tu zgërdhy. Tu tall bythën me ne, me fisin tonë, me familjen time. Normal? Normal? Përderisa jena budallej, i lum kari. Tu ja bo qefin. Normal. O zemra. Ma kanë çu në spitale, ma kanë çu në spital për zotin, nuk di. Nona ime, nona ime, o zemra, tu më ça karin, tu më për Okay, and uh, you guys are hello, hello, Soda. How are you? You good? Fine, fine, please. Speak with your follower, me I speak with my follower, please. Please. انقلع يلا يد please please انقلع انت وخدودك تقلع Po më, po më çojnë me një gjendje shumë të rëndë. Nuk e di. Nuk e di. E humb robi. Më kanë lodh. Se bona vite po më lodhin, po më çojnë në gjendje shumë të rëndë. S'më lejnë rahat, me nuk më lejnë rahat. Nuk po më lejnë rahat, nuk po më lejnë rahat, për zotin. You smile, you smile. Prit ta nxjerr për jashtë. Prit ta nxjerr për jashtë, prit, prit ta nxjerr për jashtë. As po e shifja fare kurvën. As po e shifja fare, ja qifsha robt. Po manjak e manjak, prandaj them unë s'ka burra, prandaj s'martohem, unë, unë tu qajt ky tu zgërdhy. Qifsha burrërinë e juj, a zot. Unë ma mirë të rri vetëm, jo kam thonë, duhet të vlerësoj veten time, mos pres gjë nga burrat, nga burrat janë gjithë muta, burrat janë ja, unë tu qajt, ai, tu tu nxjerr dhëmbët, o mut, të vraftë zoti. Jam shumë mërzit. Jam shumë mërzitur. Për zotin. M'u nxi jeta. M'u nxi jeta, m'u nxi jeta, nuk di ça të bëj. Nuk di ça t'i bëj këtyre kalamajve. Më kanë marrë peng këtu. Du me hik larg, shumë larg, s'du me ditë mo për njeri, po ça t'i bëj këtyreve? Ça t'i bëj? Ça t'i bëj? Më merret fryma këtu. Më merret fryma. Më merret fryma. Ti ishe, mos ishin këta. Ata nuk ma, nuk më do ma dinin mo emrin tim. Unë do isha zhduk larg, larg, larg. Unë s'kam ça t'i bëj fëmijëve. S'kam ça t'i bëj. Ça t'i bëj që m'u nxi jeta me... M'u nxi jeta këtu e m'u nxi jeta. O zot. O zot, o zot, o zot, më rri aty si mut. Si mut. Si mut. Një ditë, veç se m'u gëzu për mu, po fitoja se kush po më gjunte gifte, kush po më gjunte gifte edhe bonte. Fito, fito, tha zgërdhiu, se s'e lodh bythën punti, nona ime. Veç se m'u lumturu që kam njerëz që më suportojnë, osht e smur, moj. Osht e smur mendore, ju nuk e kuptoni. Nuk e kuptoni. Nuk arrini ta kuptoni. Ju më paragjykoni mu se më shifni këtu që jam jam pak jashtë skeme, po unë kam thonë që unë e bëj për lojë, që jam jashtë skeme, përdor fjalor pak banal. Ju kam kërku falje. Se me nejt unë këtu si Si rrin këta, mm -mm, do rri këtu si mut, me tre veta live. O, zot. Nuk di. Nuk e di. Ku gjej qetësinë time, nuk e di. Ku do ta gjej qetësinë time? Ku do ta gjej? Po më ndalo zemra për zotin. Nuk e di, kam shumë dhimbje sot. Ku do ta gjej qetësinë time? Nuk e di, o vlla. Nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. Fëmijët e mi në dhomë janë të qifshin rob mu në pill të qifshin. Të qifshin nënën gop. Hajde. Të qifshin nënën gop. Fëmijët e mi. Manjaka, o manjaka. Ta janë manjaka, o vlla, kujt i qam unë? Këtyrve. Shumica janë gra të dështume. Shumica janë burra që s'dun gratë e veta, i tradhtojnë i qin motrët. Kujt i qam unë? O, zot, kujt i qam? Fmit, po ju ku i keni fmit? Fmit e mi janë tu pa televizor. Ku janë fmit e juj? A? Ku janë? Ku janë fëmijët e juaj? Nesër nuk do jem live, mos ki merak. Nesër nuk do jem live. Nesër do kaloj ditë me fëmijët e mi nesër.